Hajde. Më fal, po kjo vetëm kështu rri? Po. Kështu duhet nej, po. Jo, s'ka ndonjë shtrëngim, ndonjë gjë, në... Ka këtë, do me shtrëngu. E. Prap? Ok, edhe një... Okej, e. Këto. Okej. Hajde. Let's go. Këtë marrë ujë. Ta tregojmë ne, punëtorët e ndërtimit. Marr dhe unë ca ujë, të tente. Kujdes mikrofonin. Druri, ë? Sa të bukura, shumë prej druri. Mos i prekim për momentin druri. Më pëlqejnë shumë. Si shikoni disa janë po, të vëna kështu, disa janë të kundërt. Kështu që dhe kur vehen sipër, duhen vënë të njëjtën gjë. Pra një po, një jo. Okej? Duhet shtim tek atë çift kush fillon i pari. Gjithmonë. O bajraktari, o çaj mafia. Gjithmonë tek. 1 2 3. Fitoi Moza. Fitova dy herë, ha. Çfarë do të bëj unë tash? Të filloj e para apo e dyta, se s'e di. Ti fillon e para. Skuadra jonë fiton fillon e para. Fillon e para. Ka një prioritet? Ka një Pa jam, thjesht. Ka një si në futboll, kush e kap topin i parë. Ka një tendencë për kështu. Pra, po se fryn erë dhe lun era. Ja, se lu era atë, sa është rëndë. Jo, kur e kanë ndërtu. Lun e lun se po frynte. Stabilitet, balans, komfort, i ka të gjitha. Cepat i dalin nga njëri tjetri, nuk janë aq të ashtu, po hajt s'ka gjë. Okej. Atëherë, perfekt është ajo. Me urdhrin filloni do fillojmë. Tullat i lëvizim një nga një. Atëherë, fillon skuadra juaj e para, heqin tullë. Të gjithë të tjerët janë poshtë stage-it. Ah. Asnjeri nuk lejohet në skenë. Pra hypën dhe heq tullën personi që ka radhën. Një herë ju, një herë ne. Një herë ju, një herë ne. E kështu me radhë. Okej. Keni shkallën, keni stolat që mund të përdorni për zgjatje. Te ka çiftin si me fillu. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë, shumë bukur janë. Po është klarë. Na bën një fund. Kjo tundet që tani nga era. Qyqa si tundet kjo, Liro. E po tani që do i bëjmë? Erën se na lënë dot. Ju të parët. Si dhe me erën? Prit, me filloni, me filloni. Me gong. Ah, okej. Nuk është gong, është me filloni. Me gongun. Fillare. Fillon. Me filloni. Pase, o pase. Me filloni. Si pase. Ua, sa e vështirë që ka. Që ta dini është shumë e po, vështirë. Shtyj i çikti se nuk është nga ato të vogla. E di, e di, po, po shikoj stabilitetin unë. E, po mirë. Janë pesë lojë. Bravo, Sara. Një një. Ke stol këtu për ta vënë lart. Sara, këto thonë që duhet vënë siç është vënë një Po, lart, një po, kështu, që është një, një nga një krah, një nga... E di, e di Sara, se e ka E di, e di Sara Se unë është s'e kisha lujt maestre këtë. e vendosjeve. Ashtë, kur të hypësh, mballë. Jo, duhet nga krahu tjetër, Sara, jo Se duhet kështu lart. e hoqa unë. Tjetër zemra Duhet krahu tjetër. e, nga ana Si me tjetër. Sara se e ke Ah, lujt 700 herë atë lojë. Ashtë. Hajde, Sara, mos ta zhgënje, se ne thamë Okej. Sara e di. Apo e di vetëm Po, në po, okën. Vazhdo, Sara, jo, jo, Soni. gjithsesi në Soni. rregull jemi deri tani. Ja ku e ke. Hajde. Aty. Ikni pak. Jo, mos, Jo, jo, knej, jo, nuk knej. orientohet. Thamë Ai që sa nuk. gjë, jo, jo, le ta Ajo, të Ajo, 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 ajo. ajo. Ajo, Ule edhe një, poshtë, edhe më një. poshtë. Ajo. Ajo. Dili, dili mirë. Provoje. Nuk ikën? Se duken të rënda, a, Ka po gjë, në ka gjë, zgjidhin ato. shifi, shifi vetë, kontrollo ashtu. vetë. Sa bukur e pas kanë bërë. Pas kanë qarë. Ta kisha marrë në shtëpi. Pa frikë, pa frikë. Për se është zotin. herët akoma për. A mund të marrim ca në për shtëpi? me pas frikë. Dy veta mund të marrin se edhe Mos e prek, mos e mbaj. Mos e mbaj. Ne Po nuk duhet ta mbaj. flasim vetëm brenda skuadrës konsultohet. Jo, nuk duhet ta mbaj ndërkohë që e heqin. Po lide, bre. O zot sa ta omël jeni, sa të qetë. Po, po, shumë. Ma fika mu. U desh kjo loj. Gjitha i sport. Ka frikë, ka frikë. Ha, thuaje, që të do me thënë, gjitha i sport qa? Ja rezultati sa i mirë. Përse kjo lëviz. Bu, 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 moj Vazhdojmë. Mami, qa loje? Ha, Buja nga poshtë. Jo shumë poshtë, se është e rëndë. Je shumë poshtë aty. E, fiks. Bravo. Vetëm kujdes kur ta vendosësh se ishte shumë e rëndë. Bravo. Të që janë tulla e lëllë. Po, po shohin Dru, është dru. Po pra tull, sa i tull, po thuj se. Boje ti lërë. Mos bësh. cimi, cimi, qa. Tani të çlirohet pak. Që si shefi mame direkt. Po duket mirë bo. Kujdes, Se ke vu mirë aty lartë. Ne të vizim moza. ta zëvizim. Hajde moza. Moza, shiko kush është e lirshme. Për shembull, si, shive Po që nga këtu kjo, ky krahu kthej. Ka dush. Moza edhe atë lartë. Jo, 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 lart. Shive çik moza këtu, kjo këtu. Ku është ky klari që është hequr? Po? Poshtë asaj, poshtë asaj. Jo, ajo andej nga ana tjetër, nga ana tjetër, lart. Ah, mirë edhe atë. Edhe e bukur është. Bravo, vetëm me ngadalë, ta vendosësh me ngadalë. Bravo moza, e njësh. Bravo. Kujdes kur të ngjitesh aty, se është pak lart. E, vetëm mos u tund shumë kur të ngjitesh. Mos u tund kur të ngjitesh. Thu mos ajo të njët me kërcy aty nalt. Mos u tund kur të ngjitesh. Bravo, Moza je pa parë. Në kampanjë po inshallah. Mund të mbahesh të këtu. Sepse aty është tendenca duket sikur shkoj para. Bravo. Vështirë. Ta vej në mes? Jo, aty ku e kishe Aty ke mund ta mirë. bësh. Aty. Aty Lea. Jo, jo, aty. Po ju? E rregullon Që ka këtë si magji. Na Bravo. përshteti me këtë erë. Bravo zemra. Zemra U vogël. jo për se jam mrapsht. Zemra vogël. Bravo Lali. Kujdes zbritjen, a? Me ascensor Bravo, tash. Denis. Prit se bëhen shumë dy veta, tundet. Vi dhe unë nga krahu Nga fundi fare. Klari të tundu. Është hyrë edhe pak era atë. Po. Se një po Me të ngecma është. Fare. Këtë punë ke bo gjithë jetën. Si për asaj. Dëgjoj, dëgjoj Sarën se do të të çoj në udhën e Ato, duhur. ato, Për lartë, kullën, lartë. jo më vlla. Jo, jo, lart. Punë keqe Aty ku është hequr, Hajde si kontrollon vetë ai avash avash me sy. Ua, kur të bjeri kjo qa zhurme ka për të bërë. Mos ju zej poshtë, më se ju merr frymën. O, bo, bo. Po si si është? Shife, e çuditshme. Shife, shife. Edhe imja shumë hoq. E Ti shifën e vërtet. Po, po, sa rrezikon ashtu, po hajde. Që që me i tull ma. Kishe ishi tjetër të Që ka ma, pakën. ma e vështirë me hyp ke... Po, prandaj. Kujdes, li shapkat. Merr shkallët po deshe, mos e ke më. Bot pilates ju për ditë. A do taka la? Kujdes. Jo, më pse hype. Kujdes, oh. Ti miqë s'ke vesh taka, më vërtet, Po hiqi më. shoku. Po edhe unë pra isha me këto me gisht, duhet Po të heki. heq herës tjetër për typi aty. Bani, jepi viso. What to know baby. E, po e kap unë aq lart do me thënë se ka dhe Ke një herës. shkallët. Duhet Apo me ke fillu frikë? me shkallët, se stoli nuk marrë punë. më. Je Po, mbaron pra. akoma. Kujdes. Vison. Se po më duket sikur ajo nata që s'maron të punë. Me gishta, vis, me kështu me gishta. S'do ngjesim. Mirë e bëri, se e O mban- s'mbje mu, jo. e mban në ekuilibër. Mos u hidh fort kur të presësh. Si e Sara, mirë? anej poshtë. Peshën jo. Jo, më poshtë, një më poshtë. Aty. Sara, anej nga ona Jo aty tjetër. zemër, jo, lart, lart, ajo lart, ajo është e lirë. E shef ajo se duket ashtu lale po. O, o Sara, shikoj era atë. Leni tash i leni Qëre, tash. majtas, majtas, shko majtas. Jo, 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 jo ato, poshtë, Majta poshtë, tjetër, poshtë. e majta tjetër. Majtas. Boll tani boll. Mirë dhe ajo e lirë. është. Mirë, se s'po të bëj gjë. A je ke pa qa je? Si e shefa e rrim dot. Është dhe shkalla dyshe, Sara. Mbasarës jam unë apo është i diri? Po. Jemi. Kujdes edhe unë kur po e vendosja aty në mes. Hiq atë Pa thamë dorën që s'do e tjetër. mbajmë.